Vazhdojmë të punojmë për të normalizuar gjendjen dhe të krijojmë një kushte më të mira për qytetarët e Mitrovicës. Çdo qytetar duhet të ditë se çdo antar i asaj komune është familje tyre dhe si familje tyre duhet të trajtohet ashtu siç është më së miri. Dhe unë e kam kërkuar që në spali të kemi lëvizje të lira. Neve na në veri jashtëzakonisht kjo zonë që ne është I cili është papadumshme për mua, për çdo njeri të rëndom, për çdo njeri I cili është civilizuar, sepse nuk jemi në shekullin e 14, po jemi në shekullin e 21, dhe ajo barikata e cila është pritur atë dhe shumë barikata tjera nuk kanë asnjë arsye të mirë, se nuk po krijojmë asnjë tension gjendjes, po ato krijojnë tension gjendjes, ato kërkojnë dhe respektojnë urrejtje, të cilën unë s'kisha përshëzuar, shkoj deri në kufinin e Serbisë, por edhe ta gjithë të tjerë të shkoj deri në kufinin e Shqipërisë, të lirë dhe të njohin gjithë territorin e Kosovës si qytet dhe si vend vetën. Në Kosovë të bashkëpunojmë, thellë më është për të si mund të zhvillojmë vendin, të ngrihem kushtet e mira ekonomike për gjithë qytetarët të cilët janë në këtu komuna, sidomos në komunën e Mitrovicës. Unë e kisha pas dëshirë që të kemi një takim me gjithë ata të cilët kanë ndikim të poplë sërë në pjesën e veriu, që të bashkohëm dhe njëherët për që të mojnë të harrojmë të kalumen dhe të pejëm në mënyrë më të mirë të moshme të zhvillojmë një armëri për të gjithë qytetarët pavarësisht të kujen ata. Sepse neve nuk kemi nevojë të merrem me gjërat e cilat na ndajnë, nuk kemi nevojë të merrem me sëmundjet e cilat na afrojnë, po kemi detyrë, obligim njerëzor dhe moral që të bëjmë gjithçka për këtë popull, pavarësisht të cilës nacionalitet është. Fjala ndaj meje është, unë jam i përkushtuar që të punoj vazhdimisht 24 orë për të mirën e qytetarëve, pa vëhet, pavarësisht të cilës nacionalitet është. Faleminderit shumë. Kam dhe reagim. Një reagim ka ambasadori Kosh. I agree with a lot what Mr. Bakhti. Pajtova me shumicën se çka tha zoti Bahtiri, mirë po desha që të them diçka se... Desha që të them diçka... U pajtohesh... U pajtova me gjithë që ka tha zoti Bahtiri. Mirë po... A është në regullë zoti Bahtiri? A është në regullë kanalin ni. Shumicën e qështjeve të cilat e tha zoti Bahtiri unë pajtona plasësht dhe si duket ai është ambasador dhe maj mirë se sa që jam unë e mirë, po naturisht që edhe neve kemi probleme me pakica mirë, po qështja kryesore që është më rëndësi që të themër se neve flasim njëre me tjetërin dhe për këtë arsye neve kemi bërë këta kim dhe për këtë arsye duhet njerëzit të flasim dhe sinqerisht është shumë keqë që dikush qoftë nga Mitrovica, Veriut ose nga Prishtina, shumë ketë që nuk janë këtu sepse thjeshta jenë duke anashkaluar që të flasim së bashko dhe gjëja vetë me maja mirë është që të flasim dhe unë pajtuo me juve i jo se në Hollandë gjithë shkartë perfekte naturisht që është ma mirë se këtu, më do shta njëve mund të jemi një shambull se si ju mund të ofroni njerëzit mund të jetë e vërtet mirë, po dëshërët të themë sikur se thjeshtë duke I sikur se pasë që neve financojmë është një propagandë për Hollandën, mirë për si që thash, është shumë mirë që të flasëm dhe për këtë arsye neve në organizuar në këtë mënyrë, mirë për neshte mund të kemi edhe ndo një mendim nga Veriu I Mitrovicës, do shta mund të dëgjojmë diçka. Pre në gushtë të dam reqë Kseni Bozhovic, që mund të këtë... Kja jetë fjallë zë në Ksenia Bozhovic, vetëm të teksaj. Êshtë vërtetuar se të gjitha ta se janë zhjodhër nga iniciativat e tyre kanë qenë të sukseshme dhe të mira. Dhe shpresoj që kjo është një shpresë për pjesën veriore, Mitrovicën veriore, sepse kemi një grua që vjen nga kjo iniciativ, dhe shpresoj që do të dimoj shpozhës. Dëshiroj që të përshëndes gjithë praneshmet, edhe ambasadorët, edhe një kryetore kuvendit Mitrovicës veriore, e zgjedhën nga qytetarët e Mitrovicës,
vinë nga iniciativet qytetore estetë Oliver Ivanovic, dhe unë do të ndërlidhesha me pyetjet që I kemi paranesh dhe mund të testoj çfarë është bashkëpunimi dhe rritaneshëm me komunat. E kemi në mënyrë specifike bashkëpunimin mes Mitrovicës Veriore dhe Jugore. Mund të them se kryetari I kuvendit që zgjedhëm nga qytetarët të Mitrovicës dhe që duhet të jetë funksionale, ajo edhe nuk është funksionale, kemi quar edhe mendimin e shoqërisë civile. Unë si kryetari kuvendit komunal nuk kam ndërtesën time, nuk kam salën time, unë e zyrën time, në mënyrë ad hoc vetroj dhe gjindëm si mundëm që kja ky kuvend komunal të filloj të funksionoj. Duhet e të kësaj se në kryetari I Mitrovicës është nga nacionaliteti shqiptar, për dallim nga Mitrovica Jugore, ku kryetari komunës nuk ka asnjë bashkëpunëtor nga nacionaliteti serb. Bashkëpunimi deri më tani jemi marrë më shumë tema të më vave, nuk jemi marrë me pyetje lokale, që është lokale, dhe shpresoj që nëse kuvendi komunal fillon të punoj me kapacitetet të plota, në mënyrë aktive do të mirëmi me qashti lokale, sepse këtë ju kemi premtuar qytetarve që asgjedeve. Problemi pa shumë, sa I përket Mitrovicës kemi tepër shumë probleme, vetëm dëshiroj të I teksoj Lëvizja e dyrë, mandri, betorinat, funizimi me ujë, hapsirat për parkim, strukturat e infrastrukturës, kemi ndërtesat që nuk funksionojnë dhe gjitha janë të vjetra. Shpresaj se në të gjitha këto probleme do të marim pjesë në mënyrë aktive gjithë akterët, pasashërisht në bashkëpunimi I bashkësisë ndërkombëtare. Bashkëpunimi mes komunave duhet të ekzistoj dhe kryetari komunës së Mitrovicës Veriore është I gatshëm, por ajo duhet të jetë e sinqertë dhe dyanshme. Me këtë bashkëpunim, nëse vendosën të gjitha problemet cilat ekzistojnë, gjenë zgjidhje, edhe kemi probleme shtesh, sepse është fimi, unë nuk e dim, ndoshta mundet të më përmirësoj kryetari I komunës në Mitrovicës Jugore, sa sërb janë këtyrë në Mitrovicën Jugore, kemi probleme ndë me thonë shpërngullurve, dhe nuk kemi probleme në base nacionale, dhe unë në kuvendin tem I kam 5 asëndes nga shqiptarët, kemi nga bosnjakët, dhe ata I përfaqësojnë problemet e qytetarëve të nacionaliteteve të tyre. I kemi projektet infrastrukturës për jug dhe veri, sepse kemi nevojat cilat nuk njohë nacionalitetin. Ju e dini që qytetarët nga Mitrovica Veriore kanë dhënë kontribune tyre për ndërtimin e ujësjelësit në pjesën jugore, pas taj edhe të deponisë betorinëve që është në pjesën jugore. Shko në mes kretarëve pjesës veriore dhe jugore të qytetit dhe nëse është e nevojshme edhe në tima bashkësisë ndërkombëtare dhe ata jënë ka shumë dimojnë dhe qytetarët dëshirojnë që këto probleme të zgjidhen shpejt dhe probleme kemi shumë. Faleminderit, vetë ashta ti thamë kryetarës e kuvendit që në pjesën e jugut nuk I kena asë 1% sërbe dhe kemi themeluar zyre e minoriteteve cila e u dheqë në zhana e cila e raportanë gjitha herë ministrisë të minoriteteve. Kështu që ne jemi për bashkëpunim çdo herë dhe jemi të vendosur të bashkëpunojmë fuqishëm për të mirën të gjithë qytetarëve, pavarësisht se cilës nacionaliteti ka, po vëllim me të gjithë fuqinë të delni nga
nga ai tërë që kam luar juve, të dilë në mbita dhe të fillonë me punë konkrete duke bashkëpunuar në ngusht në të mirë të qytetarëve. Jo në të mirë të grupeve, por në të mirë të gjithë qytetarëve. Unë e di që gjendja në veri të qytetarëve është të vështirë, është në gjendje të vështirë ekonomike, e di gjitha problemet, por ne duhet të ndihmojmë aty në njerëzit të cilët me vërtet kanë nevojë për ndihmë. Dhe ju duhet me dalë nga e, dhe duhet të këtheni në mënyrën më të mirë të moshme që të bashkëpunojmë ngosht për të mirën dhe gjithë qytetarët. Dhe kjo është thirrja ime prej që kom marrë unë, dhe do të jetë deri në fund. Unë do të kërkoj që çdo herë të kemi një bashkëpunim të ngushtë edhe më vonë për të mirën dhe gjithë qytetarët. Faleminderit. Da bi nas uverili da je vaša saradnja iskrena, vaš prvi potez koji očekujemo jeste da pokažete, znači da radite i uključimo na problemu. Jo, da se vam je to ponovni na probleme me kësime të njerësve që janë shvendosur brenda Kosovës dhe të shemi se sa pjesëtar të nacionalitetet sërbjetojnë në pjesën jugore të qytetit. Faleminderit. Edhe nga kryetari ju, kom kërkuar edhe nga strukturat e juja. Mikrofoni. Kom kërkuar tash, nga kryetari ju, nga strukturat e juja, nga gjithë populli i sërbët të veriu, që tullim edhe të visitojme edhe për këthem, unë e kom shkuar i kom visituar edhe me frashër edhe të ato familje të cilat janë atë, janë nga që njerë të i pranojnë të gjitha pacet dhe të shërojnë të këthejnë në frashër, kom krijuar ambient të qetë për gjithë ata dhe ju kom premtuar gjithë atyre që kthehen se dy herë në ditë kemi shkuar personalisht të vizituar për të ja kurajuar se çndrojnë aty dhe jam i gatshëm të realizoj. Kom kërkuar dhe bashkëpunim të koordinuar edhe me zonën e ndërruar, edhe për vëllezërat e sërbëve të cilët ne kemi qitë kamerat edhe jemi të gatshëm të investojmë atë për të ndërtuar ato vëllezërat, se për arsye se mua në vërisim thyrja e vëllezërave. Por një kose është kom kërkuar edhe hjekja e zalit të cilët asë një hapë nuk në kënë e bërë në drejtëm të ti. Unë e kom kërkuar nga kryetari ju që të mërë lëpatën në anën e verit dhe anën pjesën e jugut, të hjekëm atë zalit dhe të qojmë një mesaj edhe në Bruxelles edhe Washington dhe të gjithë qytetarë të Mitrovicës, pa bashkësisë dhe nacionalitetit të kanë, që një herë për që të mund të hjekët barikatat, të hjekën sërët e kësia që në verisit. Dhe unë dëshëraj kjo të jetë shumë rarë dhe kemi mundësi që ato të bëjmë. Faleminderit. Tani pra se të jap fjallin njërit prej ambasadorve, cili të shërën të ta mërë fjallin, ka kërën argonëshe. Kërën e që faleminderit shumë. Bëhet me kohë e Po du me ironizu pak, me që kam luksin mos me u përgjesh drejt për drejt në pyetje, edhe me që jem pak ma provokativ. Po më duket se komuna e Mitrovicës Veriut dhe komuna e Mitrovicës Tjugut pas kanë shumë nevoj me komunikumë në zvekës i spëshirë, që që përdu me dojnë krej prej këti kontekst e me reflektu pak. Si pasoje të kalumës, jemi mësu që qëfar dëlloj politikoni në Kosovë, që nuk është vëqin Kosovë, po në krejt rajonin post-komuniste, si dëmos të gëdhandet post-konfliktuose, me u pozicionu ndo koncepte që janë koncepte që domosdoshmërisht janë ndërtuar në kalim. Edhe si rezultat i kësaj, nëse mund ta shtat totalisht me reflektuar që në këtë pjesën postkomuniste ligjet i shohim si diçka që ligjet diçka që ndalon një aktivitet. Dhe nuk po kemi mundësi edhe kapacitet me absorbu që vjen puna tek të drejtat edhe lirit. Ligjet i garantojnë ato, po jo domosdoshmërisht i zbatojnë. Për arsye se duhet veprim për mekanizmin spatologjik. Nëse dikush ka nëse në këtë vend, liria e lëvizjes garantohet me legjë, atëherë dikush duhet të provojë të lëvizë në një shtat zbatoj këtë ligj. Po du mendon ju një absurditet bashkëpunimit ndërkomunal, edhe qëllimisht nuk po përgjigjem në pyetje për arsye se s'kam çka ishte as pikë as presja asaj që e tha biznesi. Në vitin 2009 është marrë një vendim me qeverisë të Republikës Kosovës për me i nda aksionet e ndërmarjeve komunale që mere me mbeturina.
Kur në vitin 2011, e patëm bërë një këllëm tim, e kemi po që prej ndohë së aksoreve, që ka qenë vendimi të ministrit, këtore të atyre komunave, që ka menagju ma të ndërmuar publike, nuk kam bërë asë dhe një vetëmin veprim që mi funksionalizu këtë ndërmuar e këmë. Asyre ka qenë e thjeshtë, pozicionimin konceptit e së kaluarës. Ndërmuar e publike e në po si ndërmuar e komunale, ku dikush dikone të funksion, ku dikush e kontrolon atë ndërmuar e, dhe nuk ka pas pik qasje të ndryshme prej qasjes së menagjimit të ndërmuar e rënkuhën e komunizmit, kur ekonomia ka qenë e planifikuar dhe menazhuar nga qenë. Dhe unë kërëshë tri probleme, që janë probleme të qasës. E po ato bëjmë atë qasën normative, ligjit duhet zbatuar. Nëse një komunë në Kosovë nuk e ka nën kryetarin për minoritete, ashtu si që parashën ligjit, kjo duhet zbatuar dhe kjo është dhe qasje puro normative, nuk kemi qka diskutojmë. Mirë po, duhet pasë një qasje tjetër tek politika, për arsye se problemet për cilat sot këtu po diskutojmë përfaqësuesit politik, janë probleme politike që ju takojnë prapë këtyre konceptëve të skaluarës, dhe unë mendoj që duhet të pasë një farë qasje pak më funksionaliste, në kuptimin e asaj se çka i bën mirë qytetarit. Edhe e fundit, që ndërlidhet me këtë qështën e menaxhimit të mbeturinave, duhet të pasë qasje korporative menaxhimin e ndërmuarëve publike. Para më ndërë një shamu, nëse Kryeministri i Serbisë dhe Kryeministri i Kosovës në Brukset, në takimin e parë kishë më pozicionu kësisoj që është po pozicionuar në disa për kryetarëve të komunave së të këtë. Kur s'kishë me mullë në ardhjet i marveshja e prindit i ditë kallë. Për arsye se njën ishë nëjnë për amgullë konstitutës, tjetër ishë ndonë në sistimin për kërkim valjeve njëjët sovranitetit të Kosovës, edhe kur nuk ishë mullë mendojnë për shumë. Unë kërë mëndë që të tri qasëve, normative, funksionaliste, edhe e fundit korporative, me i këti edhe një qasë në përshëtë. Hadhe për janisim mas pari për qasës korporative dhe për i bëjmë shto ndërmonit publike funksionale, njërë që me i mlerë bërlohën. Para më ndërë, 5 kretarët komunave që e menagjojnë një ndërmonit publike nuk kanë mujtë me e kopiu një të mirë bashkimit Europian që thirët qualified majority voting, apo votimi si pas hisës. Po kanë insistu që këtë hisë dhe këtë votim të abëndë për mes njerëzve në bërë dhe janë shtyje 2 vjetë se kush dhe t'i marrë 2 antarë dë bordit me ndëmarë dhe kush dhe t'i marrë 3, kush dhe zakjetë një. E gjithë të në formunda tjetër, qualified majority voting, këtë Europa mire deshme. Dhe po mendoj që tek ma bërë dhëtë me orë qasa funksionaliste e zërimit pushtetit të kanë. Për arshtyje se pushtetit lokal nuk ka asë që të bëj me politikat e tike. Edhe pëse, egzistën një tendenë, si dhe mos pas në veshët Bruxellit, të këtë komunitetit sërbë që problemet etnike me i po parësore. Unë ndëgjova këtë kryetare në Kaçanisës dhe problemet e komunitetit të ti janë problemet e njëta si kur këtë komunitetit shqiptarë, unë Prishtinë dhe në komunat tjera me cilat këtë fase bashkëpunën. Dhe tek, në fund, ta marim të qasen normative, zbatimit ligjit, që më ndoj që dhe duhet natërësht kalej pak kohë, dhe i sa organet e veqeverisës lokal të mësuhen, mësuhet me këtë punë. Po kërkoj falë, nga që nuk u përgjigja më pytet, po më ndoj që këtë pare përkëtimi i sjellë dobi këti dialogë, fa ndje. No, cili për një ambasadorë, të është dëshëm të amatë fjallë. Ambasadori janë kripë. Është një privilegj shumë e madhe që të jem këtu dhe që të kthehem tek të dhënatuaj. Nuk është një sakrificë shumë e madhe që nuk jam në një mbrëmje javore të ambasadorëve të Kuindit dhe jap mundësi zëvendësit tim që të shkoj dhe që të shë. Unë flas si një jo ekspert në veçeverisjen lokale dhe një vëzhgues i jashtëm, plotësisht mirë po si dikush i cili ka folur me shumë kryetar komunësh apo zyrtar komunal në pjesë të ndryshme të Kosovës. Mirë po, unë vetëm se po ja përgjegje në tri pyetje, sikur që tha zotri Besnik Tahiri, ajo që ka mund të thuhet për bashkëpunimin i cili është në vazhdim e sipër në mes të komunave në Kosovë, juve nga ana teorike keni një prej ligjeve më të avancuara, mirë po në praktikë kjo nuk është duke u shfrytzuar se duhet, dhe më duhet të them që më habit fakti që nga vendi ku vijon, për shembull, disa njerëz e kanë pyetur këtë 15% dhe më thonë kursime nga madhat e shërbime, dhe në qofë se diska si kjo do të ndodhë dhe në shtetin tim, atëherë të gjithë kryetarët e komunëve
për shembull të gjithë autoritetet e qeverive lokale do të bashkohen së bashku që të protestojnë për arsye se të gjitha këto janë të do të ishin të ndikuara nga ky kursim i qeverisë dhe pa marrë parasysh se cili komunitet është shumicë, cila parti politike udhëheq me komuna dhe mendoj që strukturat të cilat ekzistojnë në kuptimin e bashkëpunimit, juve keni 28 kryetarë të komunës do të shkonin thjesht do të protestonin tek qeveria apo tek Ministria e Financave për këtë shkurtim 15 vjeçan, mirë pa ajo çka dëgjoj këtu është se thjesht kryetarët e komunës thonë që Bashkimi Evropian ka pasur ndikimin këtë dhe se është problemi madh që mund të implementojnë dhe thjesht nuk ka veprime të përbashkëta dhe ajo çka mund të thuhet për bashkëpunimin e tanishëm ose nuk është aq i mirë sa duhet të jetë. Disa nga këto të pyetje prapë dhe lidhen njëra me tjetërën, cilat janë nevojat për bashkëpunim të mëtejmë në mes të komunave në Kosovë? Unë mendoj se shumë njerëz kanë folur shumë për çështjet të cilat janë të lidhura me kompanitë regionale, për shembull kompanive të ujësjellësit, kam dëgjuar shumë që shumë kryetarë të komunave thjesht e ndjejnë veten të pafuqishëm për sa i përket këtyre kompanive regionale të ujësjellësit, dhe thjesht është një ndjenjë që këto që e krijoi që për shembull këto kompanitë ujësjellëse nuk janë përgjegjëse për askën, sepse në çopse nuk janë përgjegjëse ndaj dikujt atëherë ata kryetarë të komunave të cilat mbuluan nga i sistemi i furnizimit me ujë duhet të bashkohen dhe që të bëjnë disa rregulla caktuara, mirë po edhe në nivelin kombëtar këto kompania do thotë regionale të ujësjellësit duhet të japin përgjegjësi për ministrinë e zhvillimit ekonomik dhe si duket thjesht ata nuk i raportojnë as atyre, prandaj disa prej këtyre strukturave të cilat nuk i raportojnë askund. Mirë po, duke japim rëndësi, për shembull edhe ujet, mirë po edhe grumbullimit e mbeturimit dhe planimit e Kosovë dhe po ashtu pajtuam edhe për çështjet të cilat thjesht do të ka të bëj edhe me kthimin e qytetarëve, mendoj që është thelbësor absolutisht që komunat të bashkunojnë së bashku për çështën apo në pyetjet e kthimit të qytetarëve, sepse është veçanërisht e ndjeshme në Mitrovicë, ashtu siç neve po e shohim edhe nga diskutimet në mes të kryetarëve të komunës edhe të zonjës Ksenia, mirë po është absolutisht thelbësore që kjo çështje të rregullohet në mes të komunave dhe të gjitha palëve të tjera të interesuara se janë organizatat të tjera ndërkombëtare të tjera. Thjesht as jam pak i befasuar se askush nuk është fokusuar thjesht te bashkësia e komunave serbe, sepse ndoshta dikush mendon se bashkësia thjesht është e domosdoshme edhe pse ne vedim që e kemi marrë një nga Brukseli, nga marrëveshja e Brukselit, dhe neve duhet të shohim thjesht krijimin apo formimin e kësaj bashkësie apo shoqate të bashkësisë të komunave me shumicë serbe. Neve i kemi 4 pjesë të caktura të cilat janë të definuar thjesht që janë të përgjegjësi të kësaj bashkësie, kanë një dimension të veçantë që për arsye të një ndërlidhje që është e lejuar në bazë të ligjeve të Kosovës në mes të këtyre pjesëve të caktuara dhe Beogradit. Mendoj se do të jetë shumë e rëndësishme kur kjo strukturë të krijohet që të mendohet edhe për interesin e qytetarëve jo serb, të cilët jetojnë, do thotë, në kuadër të komunave me shumicë serbe dhe natyrisht edhe të interesit të 20% të komunitetit serb, të cilët jetojnë në komunat me shumicë shqiptare, se thjesht në një farë mënyrë edhe interesit tyre do të ndërlidhet me konstruktur. Mirë po, isha shumë interesuar që të dëgjojmë më shumë për mendimet e njerëzve, dhe thjesht ata të cilët janë të përfshirë në veçeverisë lokale, se si do të funksionojë kjo bashkësi dhe si do të ketë ndikime, dhe më thonë në mes të bashkëpunimit apo në mes të komunave të tjera në Kosovë, dhe cilat janë problemet dhe cilat mund të zgjidhen me bashkëpunimet të mirë në mes të komunave. Mendoj se Adriana ka tentuar që t'i jep përgjigje, mendoj se
menaxhimin e betorineve, kthimi, uji dhe po ashtu edhe problemet. Gjithë herë kur shkojnë në Kosovë njerëzit ankohen me problemet edhe me privatizimet dhe me agjencinë e privatizimit dhe që është një thjesht është një strukturë e cila nuk e ka një drejtor ekzekutiv, nuk ka ndonjë hec, një prej antarëve të bordit nga Kosova po mungon, atëherë keni një mungues të më thonë të nga bona ndërkombëtare dhe të tjerë të cilët do të shkojnë në fund të vitit dhe një numër i madh zyrtarëve janë arrestuar dhe ende ky trup ose ky organ vazhdon që të merr veprime të cilat ndikojnë thjesht në të gjitha komunat në Kosovë, pa më marrë parasysh se kush është përgjegjës, pa më marrë parasysh se cili komunitet është shumis, pse prandaj i kërkoj nga komunat që të punojnë më shumë së bashku që të mirën me këtë çështje dhe thjesht është një diçka që nuk ekziston, për shembull pasi që s'ka parlament për veleposlanik Republike Hrvatske. Tash e kemi përfaqësuesin ambasadorin e Republikës Kroacisë. Mund të falni që unë kroat. All those details concerning the... Nuk jam shumë i njoftuar me të gjitha këto detajet për sa i përket komunat, sa që edhe din zoti Klif, mirë për tani do të shfrytëzoj rastin që të flasë në kroatisht dhe mendoj se juve do të kuptoni në një prej gjuve zyrtare që është prezente këtu në gjuhën sërbe. Pore që dalje... Do me thonë do të vazhdoj në gjuhën kroate. Nuk jam shumë i njoftuar si ka ambasadori britanik janë klif në lidhe me situatën në komunë përshka këtë situatës së kuptush. Ne nuk kam të qenë shumë i në pjesën vërjore prezent dhe nuk do të foli për të kaluarën, për do t'i këthejme së ardhëmës. Në rëmë të parë i falenderon televizionit të Mitrovicës edhe mbretërisë Hollandës për organizimin e kësaj tribine që është një refresh për këtë situatë, sepse në të qëtë atakimet në Prishtinë të ambasadorëve, të antarëve të bashkësisë evropiane që i takon edhe Kroacia, prej se kemi hyrë në dhe prej se kemi foli me lidhe në marrëdhënjet mes Beogradit, Prishtinës edhe Brukselit. Edhe këto flitet për problemet konkrete dhe më vjen mirë që do të gjej bisedën mes kryetarit komunës Mitrovicës Jugore.